Me mbrëma, zonja dhe zotrinj, Kryeministri i Republikës së Shqipërisë Edi Rama. Your Excellency, Prime Minister Edi Rama, Your Excellencies, Ministers, Members of Parliament, dear colleagues, ambassadors, distinguished guests, ladies and gentlemen. As Dean of the Diplomatic Corps accredited to Albania, I have the pleasure and the privilege to thank Your Excellency most sincerely on behalf of my colleagues, ambassadors, heads of diplomatic mission, and international organizations for your kind invitation to this first gathering in your new house as Prime Minister of Albania. I nderuar Zoti Kryeministër Edi Rama, të nderuar ministra, të nderuar anëtar të zgjedhur të parlamentit, i nderuar kryetari i parlamentit, të nderuar zonja dhe zotrinj. Shkëlqësia juaj. Si dekan i trupit diplomatik të akredituar në Shqipëri, kam kënaqësinë dhe privilegjin t'ju falenderoj me mjaft sinqeritet në emër të kolegëve, ambasadorëve, kreve të misioneve diplomatike dhe organizatave ndërkombëtare për ftesën tuaj në këtë takim të parë në shtëpinë tuaj të re, në zyrën e detyrën si Kryeministër i Shqipërisë. We are well aware of your multiple commitments, particularly since the day, almost 3 weeks ago, when you were invested with a high responsibility as Prime Minister. Since then, we believe that you have been almost every day and night on the move, not only within the borders of Albania, but also through this region, in Europe and in the European Union, and most recently in the United States of America, New York, and within the headquarters of the United Nations, trying to present the good name of Albania, establishing new contacts and friends, opening dialogues, stretching hands, exchanging information, views, worries, hope, good wishes, etc. Jemi krejt të vetëdijshëm për angazhimet tuaja të shumë fishta, sidomos që prej ditës që nga 3 javë më parë ju morët përgjegjësinë e lartë si kryeministër i vendit, që prej asaj dite ne besojmë se ju keni qenë tërë kohën në lëvizje, ditë dhe natë, e jo vetëm brenda kufive të Shqipërisë, por në të njëjtën kohë në rajon, në Evropë dhe në Bashkimin Evropian. Fundi keni qenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në New York, në selinë e Kombeve të Bashkuara në përpjekje për të përfaqësuar emrin e mirë të Shqipërisë, duke krijuar kontakte e miq të rinj, duke i dhënë fillesë dialogjeve, duke shtrënguar duart, duke shkëmbyer informacion, këndvështrime, shqetësime, shpresa, dëshirë të mirë e kështu me radhë. Day by day, our globalized world becomes more and more like a global village, where almost everybody knows each other, and where everything which happens in the village affects in some way everybody who dwells in it. Ditë pas dite, bota jone e globalizuar bëhet gjithnjë e më tepër si një fshat global ku thuajse gjithkush e njeh tjetrin, e kushdo gjë që ndodh në këtë fshat ndikon në një farë mënyre gjithkënd që baton aty. That is why we appreciate very much, Your Excellency, that you have still find some time to spend with us. Kjo është arsyeja përse ne e vlerësojmë mjaft që shkëlqësia juaj ka gjetur pak kohë për ta shpenzuar me ne. You know very well that we ambassadors, heads of missions, have been sent to this beautiful country of yours and in some way of us, Albania, with one specific mission. In simple words, to do our best to maintain the friendly relations which already exist, and if possible, to foster them still
among our governments, countries, and peoples. Ju e dini mjaft mirë se ne, ambasadorët, apo krerët e misioneve diplomatike jemi dërguar në këtë vend të mrekullueshëm tuajin, por edhe tonin një farsoj, në Shqipëri, me një mision të posaçëm, me fjalë të thjeshta për të bërë maksimumin ton, në mënyrë që të ruajmë marrëdhënie miqësore të cilat tashmë ekzistojnë, e nëse është e mundur, t'i forcojmë ato mes qeverive, vendeve e popujve tanë. And to do it working together, peacefully and with mutual respect and understanding in the different fields of cooperation, guided by the spirit of justice and solidarity. E për ta bërë këtë duhet punojmë së bashku, në paqë e respekt të ndërsjell e në mirë kuptim, në fusha të ndryshme të bashkëpunimit, të drejtuar nga fryma e drejtësisë dhe solidaritetit. We are aware of being men and women of peace, peacemakers. This is not only our mission in this country or everywhere we may be sent. Peace is our vocation. We believe in peace, and we believe that peace is always possible, even if some people have some doubts or still worse, try to kill the peace itself. But peace, true and lasting peace, has a high price in the market. It cannot be bought at low cost. That would not be true peace or would not last long. Ne e dim mirë se jemi gra dhe burra të paqes, paqebërës. Nuk është vetëm misioni ynë ky në këtë vend, apo kudo që ne dërgohemi. Paqja është thirrja jone brendshme. Ne besojmë në paqe. Besojmë se paqja është gjithnjë e mundshme, edhe pse disa njerëz hedhin dyshime ose akoma më keq, përpiqen të vrasin paqen vetë. Por paqja, ajo e vërteta, ajo që zgjat, ka një çmim mjaft të lartë në treg. Nuk mundet kurse si të blihet me kosto të ulët. Ajo nuk do të ishte një paqe e vërtet e nuk do të zgjaste gjatë. In fact, history tells us that such a peace, true and lasting, has to be built on solid pillars, solid foundations, and these have their proper name: truth, justice, freedom, and love. If some of these foundation pillars is absent, the building certainly lacks its necessary stability, and there is a risk of collapse. Në fakt, siç na dëshmon dhe historia, kjo paqe, një paqe e vërtet e që zgjat, duhet të ngrihet mbi shtylla të forta, mbi themele të forta, dhe në fakt këto kanë emrin e tyre: e vërteta, drejtësia, liria, dashuria. Nëse një prej këtyre shtyllave themel mungon, e në qoftë se këto themele mungojnë, atëhere dhe kjo ndërtesë nuk do të ketë stabilitetin e nevojshëm, e ka gjithë një rrezik që të shëmbet. Your Excellency, only a few days ago you said from the podium of the Parliament that the people of Albania had voted you to provide freedom to the individual in this country, to the family and the homeland, the vital meaning of day-to-day democracy and coexistence between Albanians. You presented a very ambitious government program which covers practically the wide life of fundamental human rights, and extended your hand asking all the Albanians to work hard, all together, for the well-being of Albania, particularly of those more needed. Shkëlqësia juaj, vetëm ditë më parë, ju folët nga foltorja e parlamentit e thatë se populli i Shqipërisë ju kishte votuar për t'i dhënë atij lirinë e gjithashtu lirinë e individit në këtë vend, familjes, atë dheut, kuptimin domethënës të demokracisë së përditshme dhe bashkë ekzistencës midis shqiptarëve. Ju paraqitët një program qeveritar mjaft ambicioz i cili mbulon praktikisht fushën e gjerë të drejtave themelore të njerëzit dhe shtrit dorën duke ju kërkuar të gjithë shqiptarëve të punojnë fort, të punojnë së bashku për mirëqenien e Shqipërisë, sidomos për ata që janë më në nevojë. Your Excellency, we take this opportunity to express our best wishes for the successful high mission entrusted to you by your people. Thank you.
shkëlqësia juaj. Ju shprehim dëshirat më të mira për misionin tuaj që ju është besuar nga populli. Ju falemnderit. Shumë i nderuar Zoti Kryetar i Kuvendit të Shqipërisë, fort nderuar shkëlqësi ambasador, zonja dhe zotrinj deputet, zonja dhe zotrinj ministra, miq dhe të ftuar. Nëse 20 dhe kusur vitet e rrugtimit të Shqipërisë nga izolimi gjakatar drejt demokracisë funksionale do t'i ndiqnim sot, si në përshiritin e një film arkivi, do të vërenim në çdo kuadrat zhvillimi të shumëpritur, apo ngjarje të hidhur, miq dhe partnerë të pandar ndërkombëtar. Much distinguished Speaker of the Assembly, distinguished Excellencies Ambassadors, distinguished Members of Parliament, ladies and gentlemen, distinguished ministers. If we watched this more than 20 years of Albania's journey from the bloody isolation towards a functional democracy, we would watch a movie sequence where in every much expected development or bitter event, we would have close to us international friends and partners. Mjaft kthesh pas në filmin e shkallëve të kësaj godine, për të parë kryeministrin Blair teksa ngjitet për të mbështetur luftën shërimtare të Kosovës, apo presidentin Bush teksa zbret për të kumtuar orën e pavarësisë Kosovës. It is quite enough to rewind the movie of this very building, of its stairs, to watch the Prime Minister Blair, who comes up to support the liberation war of Kosovo, or even President Bush, who goes down to articulate Kosovo's independence hour. Kancelarin Vranicki, në ecejaket e tij të pafundme, mes hotelit ngjitur dhe presidencës në anën tjetër të bulevardit, për të gjetur fillin e humbur të arsyes në vërtymin e vitit 97, apo kryeministrin Prodi në kthimin prej gërmadhave të piramidave në Vlorë për t'i hapur rrugë programit të jashtëzakonshëm të kooperimit italian. Chancellor Vranicki, in his endless backs and forths between the hotel close to us and the President's office from the other side of the avenue, to find the lost thread of reason amidst the smoke of 1997, or even Prime Minister Prodi, who came back from the ruins of pyramids in Vlora to pave the way to the Italian cooperation program. Sekretaren Clinton, për të përshëndetur shqiptarët e bashkuar në vigjiljen e 100 vjetorit të shtetit shqiptar dhe me radhë autoritetet larta, shtetesh të mëdha e të vogla, apo vendesh të fqinjësisë mirë e të miqësive të vjetra në distanca të mëdha gjeografike. Or even Secretary Clinton, who came to greet the United Albanians on the eve of the centenary of the Albanian state, and one after the other, those senior authorities of big states and smaller states, of good neighbors and old friends who are near or in farthest geographical distances. Por kuadratet e filmarkivit të pasur të pranisë mbështetëse të miqve dhe të partnerëve të Shqipërisë dëshmojnë dhe një të vërtet tjetër që ne na bën mirënjohës. However, these movie sequences of this rich film of the presence of our partners and friends of Albania testify another truth, which indeed makes us grateful. Kjo është e vërteta se në tërë këto vite lirie të vështirë, ky vend ka pasur fatin të ketë pranë edhe jo pak përfaqësues të këtushëm të botës atjeshme demokratike, ku duam me dorëmos të integrohemi, ambasador vendesh të mëdha dhe më të vogla, të cilët janë përfshirë emocionalisht në fatë dhe popullit shqiptar, apo dhe individëve të zakonshëm të këtij vendi. And that truth is that throughout all the years of this difficult freedom, this country has been lucky to have near itself considerable number of representatives, and here representatives of the world. We want to go and be integrated into ambassadors of great countries and smaller ones who involve themselves emotionally in the fates of the Albanian people or even those of the common individuals of this country. Nga William Ryerson,
tek John Withers, Shtetet e Bashkuara kanë qenë jo vetëm një mbështetës, por dhe një mbrojtës i madh I aspiratave demokratike të shqiptarëve. From William Ryerson to John Withers, the United States of America have not only been a supporter, but a great defender of the democratic aspirations of the Albanians. Nga Hans Blankenberg, te Henk van den Dol, një vend I vogël si Hollanda u zgjendur pranë komuniteteve në përpjekjet për demokraci vendore apo viktima të diskriminimit social në luftën e tyre krejt pa barabartë ndaj paragjykimeve të patriarkalizmit tradicional ose politik. From Hans Blankenberg to Henk van den Dol, a small country like Netherlands has always been close and helpful to the communities in their endeavor to find local democracy or even close to the victims of social discrimination in their fight, an utterly unequal fight against the prejudice and traditional or political patriarchalism. Nga Carola Holt-Kemper e të tjerë me radhë që kanë avokuar nevojën e rendit ligjor ekonomik për të çliruar në favor të popullit shqiptar potencialet nda zhvillimi të marrë peng prej ligjeve të xhunglës klienteliste dhe korruptive. From Carola Holt-Kemper and the others in a row who have solidly advocated the need for an economic and a legal rule in order to liberate in favor of the Albanian people huge development potential who had been captured by the laws of the clientelist and corrupted jungle. Të tërë këta kalimtarë të vëmendshëm që kanë lënë gjurmën e tyre në jetën e trazuar të këtij vendi, meritojnë të gjithë mirënjohjen tonë, jo thjesht ndaj tyre, por ndaj botës vlerave dhe parimeve të shoqërive që ata denjësisht përfaqësuan në Shqipëri. All these highly attentive passerbys who left their imprint in the life of this country deserve all our gratitude, not only towards them, but also towards the world of values and principles of the societies which they represented in Albania in a dignified way. Si qytetar shqiptar që I ka jetuar dhe përjetuar intensivisht këto 2 dekada të jashtëzakonshme suksesesh dhe dështimesh, si njëri prej 140 përfaqësuesve lirisht të zgjedhur të popullit shqiptar, në zgjedhjet që mbyllën më në fund epokën e votave të vjedhura dhe të rezultateve të fabrikuara nëpër gjykata, si kryeministri I këtij vendi, ku për dytën herë pas vitit 1992 u votua jo thjesht për të ndërruar partinë në pushtet, por për t'ia kthyer pushtetin qytetarëve, ju uroj plot përzemërsisht mirëseardhjen në këtë sallë që sot e përorojmë të ripërtrirë në përmbajtje dhe ndukje si shenjë respekti për vlerat arkitektonike që kjo hapësirë përmban dhe për mysafirët e kësaj godine që këtu do t'i mikpresim siç u takon. As an Albanian citizen who has intensively lived and experienced these 2 extraordinary decades of failures and successes, as one of the freely elected 140 representatives from the Albanian people in elections that put an end to the era of rigged votes and of manipulated results in courts, as the Prime Minister of this country, where for the second time after 1992, the people voted not only to change the parties who would rule, but to restore the power to the citizens themselves. I wholeheartedly welcome you in this room, which we are inaugurating today as renewed both in content and substance, as a sign of respect for its architectural values, the values it contains also for the guests of this building, who we are going to welcome as they deserve. Dhe dua para së gjithashtu të falenderoj të gjithëve sinqerisht për çdo ndihmë të madhe apo të vogël për Shqipërinë e këtyre viteve në qëndrime, dije njerëzore apo burime financiare. First and foremost, I would like to extend my heartfelt thanks for every small or great assistance that you have given to the Albania of these years in stances, in know-how, and human and financial resources. Padyshim, për të gjitha orët tuaja të mira, në ditët tona më të vështira, për gjatë 20 vitesh që kanë kaluar shumë shpejt, por që shpesh janë dukur pafundësisht gjata. Of course, for all your good hours in our most difficult days, along these 20 years who have gone by quickly, but that very often have appeared to be endlessly long.
Dhe sidomos duhet falenderoj të gjithë ata ndër ju që nuk kanë rreshtur zbesuarit tek shqiptarët si pjesë e familjes europiane, edhe kur Shqipëria nuk ka ditur do të jetë para botës e denjë për ëndrat, shpresat dhe vlerat e popullit saj. In particular, I would like to thank those among you who never ceased to believe Albanians as part of the European family, even in those times where Albania did not know how to show itself worthy before the world, worthy of its dreams, of its hopes, and the values of its people. Unë kam marrë këtë detyrë me vetdijet plot për arsyet e 1 milion votave që Aleanca për Shqipërinë Europiane morin këto zgjedhje, të cilat janë ndër tjera një thirrje e fortë ndaj të gjithë klasës politike shqiptare, qeverisë në radhë parë për të nxjerrë mësime nga e djeshmi. I've taken up this office with my full being aware of the reasons of the 1 million votes that the Alliance for the European Albania took in these elections, which amongst other things are a strong call for all the Albanian political class and the government, first of all, to draw lessons from the past. Për t'u kthyer shqiptarëve besimin tek politika, ligji, shteti, për të ndërtuar një model të ri qeverisje dhe komunikimi me ta, për t'i përfaqësuar ata denjësisht përpara botës dhe për t'i dhënë Shqipërisë normalitetin e botës ku duam të integrohemi. So that we can restore the confidence of Albanians into politics, the law, and the state, to build a new governing model and communication with them in order to represent them in a dignified way before the world and to give Albania a normal state of the world where we want to be integrated to. Ne duam të integrohemi në Bashkimin Evropian, po për ne Shqipëria nuk është në ndonjë tren që shkon drejt Europës, por është pjesë natyrale e saj dhe Europa është një destinacion brenda nesh. Yes, we want to be integrated into the European Union, but to us, Albania is no train that goes towards Europe. It is its natural part. It is the destination within us. Një destinacion ku mbrihet jo vetëm duke përafruar legjislacionin me Bashkimin Evropian, po dhe duke e bërë njëkohësisht dhe në radhën më të parë zbatueshmërinë e ligjit, rregullt bashkëjetesës sonë në Shqipëri. Such destination we shall reach not only by approximating the legislation with that of the European Union, but also and foremost by achieving the implementation and enforceability of the law and making it a rule of our coexistence in Albania. Më shumë Europë nuk do të thotë më pak Amerikë për Shqipërinë. Dhe po njësoj, antarësia NATO do të thotë qeverisja e këtij vendi me vetdijen se nuk jemi thjesht pjesë e aleancës më të madhe ushtarake të botës sotme, po jemi njëkohësisht dhe antar një koalicioni vlerash dhe parimesh për të cilat si jemi veç gati të rrezikojmë jetë njerëzish në fronte lufte nëpër botë, po dhe të luftojmë për ditë për të zhvilluar cilësisht jetën demokratike të vendit tonë. More Europe does not mean less America for Albania, and equally so, NATO membership means the governance of this country by being fully aware that we're not simply a part of the biggest military alliance of today's world, but at the same time, we are members of a coalition of values and of principles for which we not only are ready to risk lives of people into war, into places of war in the world, but also to fight on a daily basis to develop in a qualitative way the democratic life of the country. Por nuk kemi iluzione. Integrimi evropian është mjaft I lehtë thuhet, por tej dhe vështirë të bëhet. Bëhet dhe më vështirë kur vetëm thuhet dhe bëhet I pamundur kur tjetër thuhet dhe tjetër bëhet. Siç fatkeqësisht ka ndodhur vitet e fundit. Po sidoqoftë, unë betëm dakord me pararsin tim kur thoshte Shqipëria nuk kërkon çfarë nuk meriton. Dua të shtoj vetëm se ne do të bëjmë gjithçka për ta merituar atë që kërkojmë nga Bashkimi Evropian, statusin e vendit kandidat dhe hapjen e negociatave për antarësim. I have no illusions in this regard. The European integration is easier said than done. It is easier said, but much more difficult to be done. It becomes even more difficult when it is only part of the words, and impossible when it is differently said and differently done.
as a matter of fact has unfortunately been the case in the last years. However, I do agree with my predecessor at one point when he said that Albania does not seek what it does not deserve. And I would like to add that we are going to do everything possible in order to deserve what we are asking from the European Union, the status of the candidate country and the opening of the membership negotiations. Zgjedhjet e 23 qershorit kanë përmbushur edhe një kusht themelor të paplotësuar deri para tyre. Shqiptarët, populli shqiptar, e bërit vetën në mënyrën më spektakolare atë ditë, në 23 qershor. Por ne e mirëkuptojmë çdo që kërkon të shohë qeverinë e tyre, qeverinë e shqiptarëve, në veprim përpara se të ngrej dorën e miratimit në Këshillin Evropian. The elections of the 23rd June also fulfilled another fundamental condition which was not yet at that point met. So Albanians did their best in the most spectacular way that day on the 23rd of June. However, we do well understand everyone who wants to see the new government, the government of Albania in action before approving in the Council of Europe. European Council. Important. In the European Council. Krejt normale, kur mendon se sa të mbingopur me fjalë të pambajtura dhe me ligje të mira të pazbatuara, janë prej vitesh miq tan europian. It is quite normal if you think how fed up our European friends are with promises that have not been held and with good laws but that have not been implemented in years. Qeveria e re ka mbushur 20 ditë dhe kjo e sotmja ka qenë vetëm dita e dytë e plotë e imja në zyrë pas vizitave në Bruxelles dhe New York, pa llogaritur jet lagun. This government has not yet had 20 days in office, and this today is my only second full day at office after my visits in Brussels and New York, except for the jet lag. Lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, thellësia dhe efektshmëria e saj do të jetë padyshim sprova jone pa ndryshuar deri në ditën e antarësimit në Bashkimin Evropian. Por ne jemi tani më në lëvizje dhe lëvizja jonë do të bëhet përditë dhe më e dukshme në këtë drejtim në muajt në vijim. Fight against corruption and organized crime, its efficiency and also its depth are going to be our permanent test until the day that we are going to become members of the EU. However, we have set in motion, and this motion is going to become even more tangible on a day-by-day and in the upcoming months. Populli ynë thot, nga e thona, në të bërë është mes një deti tërë. Kapërcimi I detit mes Shqipërisë së dal nga bunkeri I komunizmit në vitin 90 dhe Shqipërisë së ulur në tryezën e familjes europiane ka kohë që ka nisur. Progresi I bërë këto 2 dekada në bashkëpunim me vendet anëtare, me Parlamentin Evropian dhe sigurisht me vetë Komisionin Evropian është I madh. Por, me anë tjetër, ky bashkëpunim mbetet ende një tough love, siç e quante I nderuari ambasadori I Danimarkës, Karsten Anker Jensen. There is a saying about people who said that things are easier said than done, and there is a long path between. As a matter of fact, the crossing of such path between Albania, coming out from the communist bunker of the 90s, and Albania that sits around the European family table, has started since time. The progress we've made in these 2 decades in terms of the collaboration with member countries, with the European Parliament, and of course with the European Commission itself is quite significant. However, on the other hand, such cooperation remains a tough love, as used to say the distinguished Danish ambassador, Karsten Anker Jensen. Do të mund thueshin shumë gjëra për një tough love, po me siguri është një dashuri ku të vërtetat që thuhen mes palëve nga njëherë janë vërtet hidhura. We could say a lot about the tough love, but we are sure that such love is one where the truths that parties say to one another are considerably bitter. Ajo e korrupsionit dhe krimit organizuar është njëra prej këtyre të vërtetave në këtë tough love gjatë mes nesh, mes jush, europianëve të Bashkimit Evropian dhe nesh, europianëve që jetojmë mund mes të Europës Bashkuar.
That of corruption and organized crime is one of the truths in this tough love, this long tough love between you, the Europeans, of the European Union, and us, the Europeans who live at the heart of the European Union, of the United Europe. Por një tough love është me siguri edhe një dashuri kur të vërtetë e thëna nxisin forcimin e bashkëpunimit. Dhe ne synojmë ta intensifikojmë bashkëpunimin që tani më ka hyrë në një stad të ri, me shprehjen e gatishmërisë së palëve, Shqipërisë dhe Shtetet e Bashkuara, për ngritjen e njësive të përbashkëta hetimore dhe mbështetjen për prokurorinë e përgjithshme në një etapë të re të luftës kundër korrupsionit. However, a tough love is obviously a love where the untold truths encourage the strengthening of the cooperation, and we do aim to intensify the cooperation, which now has reached a new stage by being ready as parties, Albania and the United States in this case, for the establishment of the joint investigative units and to support the prosecutors, General Prosecutor's Office in the fight against corruption. You are wonderful, but it's not about the untold truth, it's about the told truth. Po ashtu, është lajmëruar tani më edhe nisja e projektet përbashkëta me Bashkimin Evropian, si Pamega 4, ndërtimi I pikave kufitare apo binjakëzimet në luftën ndaj korrupsionit dhe krimit organizuar. Ndërkohë, brenda nëntorit do të organizojmë një konferencë ndërkombëtare për antikorrupsionin. Dhe jam shumë I gëzuar të ndaj me ju bashkëpunimin e sapo nisur, jo vetëm për këtë konferencë, por edhe për përvijimin e një projekti inovativ antikorrupsion me Bankën Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim dhe IDLON, organizatë e famshme jo qeveritare. Likewise, we have now learned also the beginning of the joint projects like the EU, PAMECA 4, and also the establishment of the border points or also twinnings in the fight against corruption and organized crime. In the meantime, within November, we are going to host an international conference of anti-corruption, and I'm really happy to share with you the started cooperation not only in terms of the conference in question, but also in the continuation and starting of an innovative anti-corruption project between the EBRD and also the IDLO, which is a famous non-profit making organization. Leoni ta ndaj me ju edhe këtu sot bindjen se sidoqoftë luftën kundër korrupsionit, arma e drejtësisë është e pazëvendësueshme, por në thelbin e vet, kjo luftë ka modernizimin e shtetit, demokratizimin e institucioneve dhe të ekonomisë, efektshmërinë dhe transparencën e shërbimeve për qytetarin. Korrupsioni bëhet epidemik jo thjesht aty ku drejtësia është e dobët, por rrethpar aty ku shteti është anemik dhe I pafuqishëm për të përgjigjur kërkesave të qytetarëve dhe për të kundërpërgjigjur korrupsionit. Allow me to share with you today as well my conviction that, however, in the fight against corruption, the weapon of justice is irreplaceable. Nevertheless, the essence of such fight is the modernization of the state, the democratization of institutions, of the economy, the efficiency and transparency of the services provided to the citizens. Corruption becomes an epidemic not simply where justice is weak, but first and foremost where the state is anemic and powerless to respond to the demands and needs of the citizens and to respond to the corruption itself. Në një vend të qeverisur padrejtësisht, ku sundon klani, klientela, farefisi dhe tarafi, rruga e kërkimit drejtësisë në dyert e organeve të drejtësisë është iluzore për shumicën e pambrojtur. In a country which is under an unfair rule, where we have clans, clientelism, kinship, and also close friendships and entourage, the path towards seeking justice in the doors of the justice bodies is an illusion for the majority which remains not protected. Jap se ne jemi të përgatitur për reforma të thella dhe jo vetëm letër, dhe jemi vendosmërisht përcaktuar për ndërtimin ditaditës të një kulture të re qeverisëse, antikorrupsion në mendësi dhe në veprim. This is the reason why we are prepared to undertake deep reforms not only on paper, and we are determined to establish and to build on a day-to-day basis a new governing policy, which is an anti-corruption governing policy in mentality and action as well. Në këtë
Tough love, e vërteta e hidhur e pasigurisë shkaktuar nga kriminaliteti, është ana tjetër e medaljes pasigurisë shkaktuar nga korrupsioni. In this tough love, the bitter truth of the uncertainty caused by the criminality is the other face of the medal of the uncertainty caused by corruption itself. I mirëkuptojmë të gjitha kritikat tuaja të dhimbshme dhe rënjet e pajustifikueshme në renditjet ndryshme ndërkombëtare lidhur me korrupsionin dhe me kriminalitetin, të cilat janë shënuar progresivisht vitet e fundit. We understand all your painful criticism and also the unjustifiable falls in the international ranking related to the corruption and criminality, which have been progressive in the course of last years. Po ashtu e çmojmë lart mbështetjen e pakurrësyer të gjithkullt për jush që është investuar në fushën e sigurisë dhe veçanërisht atë të Italisë dhe të Britanisë së Madhe. At the same time, we highly appreciate the relentless support of every one of you who has invested themselves in the field of security and in particular the assistance of Italy and the Great Britain. Dhe me bindjen se nuk I falet I qeverisë shqiptare të shpërdoroj apo dobësoj për shkak të paaftësisë vet efektin e asnjë partneriteti në të mirën e popullit, ju siguroj se tek qeveria e re do të gjeni partnerin e dëshiruar për çdo program dhe projekt, pavarësisht për masave. With a strong conviction that it is unforgivable for an Albanian government to misuse or to weak due to its own incompetence the effect of any partnership which comes to the benefit of the people, I would like to reassure you that in the new government you are going to find the desired partner for every program and project regardless of its size. Aleatët tanë të mëdhenj strategjik, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian kërkojnë prej nesh jo vetëm ligje të mira dhe fjalë bindëse, por dhe rezultate, dhe ne do të flasim vimësisht çdo ditë më shumë me gjuhën e rezultateve. What our strategic allies, the United States of America and the European Union, seek from us are not only good laws and persuasive words, but also results. And this is what we are going to continuously do, speak with the language of results. Kemi një qeveri të re në moshë të re, plot talente dhe ambicie, dhe një qeveri me një ekuilibër gjinor të admirueshëm në raport me të djeshmen, por dhe në kuadrin e rajonit tonë. Për këtë kemi marrë jo vetëm komplimentat e merituara për gjithë ju, për të cilat ju falenderojmë përullësisht, por dhe një vlerësim të veçantë nga Banka Botërore që na ka përfshirë në projektin e vet inovativ të qeverisjes së orientuar nga rezultatet. We have a new government, a government which is young in age but full of talent and ambition. A government which has an admirable gender balance as compared to the previous one, and even in this respect, as compared to the region. And we have been congratulated in this regard deservedly from every one of you. And we would like to humbly thank you for that. And also we have received a special appreciation from the World Bank, which has included us in its own innovative project of the results-oriented government. Së bashku me Tony Blair, udhëfysin e madh që nxori të majtën nga llogoria ideologjike e shekullit të shkuar dhe orientoi drejt qeverisjes përmes rezultateve, si dhe me presidentin e Bankës Botërore Jim Kim, kemi dakordsuar për ngritjen në këtë godin të një delivery unit, një njësi speciale e kthimit të prioriteteve në rezultate. Together with Tony Blair, the great person who guided and took the left wing from the trench of ideology of the last century and oriented it towards a results-driven governance, and with the president of the World Bank, Jim Kim, we have agreed to establish in this building a delivery unit, a special unit, which is going to translate priorities into results. Dhe ky ishte një nga momentet frymëzuese dhe inkurajuese të vizitës së delegacionit tonë Shtetet e Bashkuara, ku patëm rastin të asistonim dhe në një moment të pazakonshëm për diplomacinë dhe për bashkëpunimin ndërkombëtar të kësaj kohe të trazuar për mbar botën. Atë të votimit unanim në Këshillin e Sigurisë së rezolutës 2118 për shkatrimin e armëve kimike në Siri. It was one of the most inspiring and encouraging moments of the visit of our delegation into the United States, and there we also had the chance to assist into an extraordinary moment for the diplomacy and international cooperation of these times which are indeed turbulent for all the world.
We assisted in the unanimous voting by the UN Security Council of the resolution 2118 for the destruction of the chemical weapons in Syria. Diplomacia është aq e fuqishme sa në mënyrë të paqes që aktivizon armët më të rrezikshme të luftës, do të thoshte sekretari i shtetit John Kerry. Diplomacy is that powerful that through peace can deactivate the most dangerous weapons. That would be the saying of the State Secretary John Kerry. Qëndrimi ynë ndaj regjimit të Asadit dhe masakrës kundër popullit në Siri është i njohur dhe është identik me qëndrimin e Shtetet Bashkuara, të cilave, siç e sigurova presidentin Obama, do t'u jemi gjithnjë në krah. Our stand on the Assad regime and the slaughtering of the Syrian people is quite well known and identical to the stance of the United States, which I assured, and as I assured President Obama, we always going to be side by side. Ne jemi shumë të vegjël për të vendosur cilin do fat tjetër përveç tonit në këtë botë të madhe. Por fati ynë është diçka shumë e madhe për të mos qenë krah për krah Shtetet Bashkuara me kontributin ton të vogël. We are indeed small to determine any fate in the world but ours. But our fate is something quite great so that we do not stay side by side with the United States of America with our small contribution. Pa Shtetet Bashkuara në krah të shqiptarëve në luftën e tyre të drejtë për lirinë e pavarësinë e Kosovës, sot nuk do të ishte këtu dhe përfaqësuesi i nderuar i Shtetit të Kosovës si pjesë e trupit diplomatik të akredituar në Shqipëri. Without the United States, who stood side by side with Albanians in their fair and just war for freedom and independence of Kosovo, today we would not have with us the distinguished representative of the state of Kosovo as part of the diplomatic corps accredited in Albania. Pa Shtetet Bashkuara dhe aleatet e tjera të mëdhenj të NATO-s që u vendosën në krahun e duhur të historisë, duke luftuar për drejtën e vjetër shqiptarëve, sot nuk do të ishim as dëshmitar të një historie të re, paqe dhe stabiliteti në rajon. Without the United States of America and also the other great NATO allies, who indeed stood on the right side of history by fighting for the ancient right of Albanians, we would not be together witnesses of a new history of peace and stability in the region. Por, pa mbërritur deri këtu, falë në radhë parë Shtetet Bashkuara, s'do ta kishim kaq të prekshme edhe provën e madhe të një vërtete të thjeshtë dhe të kahershme, se lufta e armatosur për të çliruar popullin shqiptar të Kosovës nga regjimi barbar i Beogradit do të sillte jo vetëm lirinë dhe vetëvendosjen e shqiptarëve në Kosovë, po dhe paqe shumë më të qëndrueshme për rajonin. But without reaching at this point, we would not have such a tangible and great testimony of a simple and long-standing truth that the armed war to liberate the Albanian people of Kosovo from the barbarian Belgrade regime would not only bring its freedom and self-determination of the Albanians in Kosovo, but also a much more sustainable peace throughout the region. Falë marrëveshjes madhe mes Kosovës dhe Serbisë dhe lidershipit të kryeministrave Thaçi dhe Dačić, sot rajoni ynë ka hyrë në një faqe të re të historisë së tij. Sfida jone e përbashkët e të gjithëve bashkë në Tiranë, Prishtinë, Beograd, Podgoricë, Shkup, Sarajevo, natyrisht Zagreb e Bruksel po ashtu, është që kësaj hapësire të madhe paqeve t'i japim përmbajtjen e zhvillimit ekonomik e social rajonal. Thanks to the great agreement between Kosovo and Serbia and the leadership of the Prime Minister Thaçi and Dačić, our region has today entered in a new chapter of its own history. It is our common challenge, the challenge of all of us together in Tirana, Pristina, Belgrade, Podgorica, Skopje, Sarajevo, and of course in Zagreb and Brussels as well, that this great peace space be given the content and substance of an economic and social regional development. Nisba Bërdo, me cilën Franca rimerë largpamësisht angazhimin e saj historikisht shumë të rëndësishëm për paqen dhe stabilitetin në rajon, përbën një hap kuptim plot në leximin e kësaj sfide si një sfidë jo thjesht ballkanike, po europiane. The Bordeaux Initiative, through which France reinstates its commitment, its historical commitment, which has been important to the peace and stability in the region,
constitutes a meaningful step in reading this challenge not only as a Balkans challenge, but as a European challenge. Duke nënvizuar perspektivën europiane të Ballkanit për një Europë që nuk mund të rindërtohet pa Ballkanin si pjesë përbërëse e saj, presidenti François Hollande ka përcaktuar më së miri gjerësinë e sfidës që rajoni po dhe Brukseli kanë përpara. By highlighting the European prospects of the Balkans for a Europe which cannot be rebuilt without the Balkans as its integral part, the President François Hollande determined at best the breadth and width of the challenge that the region and Brussels are facing. Ashtu siç ka padyshim forca që jetojnë mbi hartat e prodhuara në punishtet e nacionalizmit një shkuare që bëhet për ditë më e shkuar, ka dhe forca e zëra që nga jashtë kufive të Ballkanit i friken ndryshimit kufive brenda tij. Të parët duhet mos i harrojmë, të dytët duhet t'i ndihmojmë të harrojnë. It is quite obvious that there are forces who live on the maps that were produced in the places where the past nationalism is produced and which becomes even more past on a day-by-day basis. And there are also forces and voices who outside of the Balkans borders are afraid of any potential change of borders within it. The first should not be forgotten. The second, we should help for them to forget. Të mos harrojmë të parë do të thotë ta integrojmë rajonin mes veti përmes rrugës të përbashkëta zhvillimi dhe të integrohemi duke ecur më shpejt drejt Bashkimit Evropian. Të ndihmojmë të dytët të harrojnë do të thotë të provojmë përmes rrugëve të reja të bashkëpunimit dhe zhvillimit rajonal se kufit nuk janë mure që duhen shëmbur, po vija të padukshme ku qarkullojnë njerëzit, idet, madhra. By not forgetting the former means to integrate the region amongst us through common development paths and to integrate by moving faster towards the European Union, whereas to help the latter forget would imply to try through new collaboration and regional development ways that borders are not walls that need to be brought down, but invisible lines where people, idea and goods can freely move. Por ne, Europianët e Ballkanit të mbetur ende jashtë Bashkimit Evropian, nuk mund ta bëjmë vetëm as të parën, as të dytën, sepse kjo paqe është shumë e madhe për të qëndruar gjatë në këmbë vetëm me forcat e brendshme ekonomike dhe sociale të rajonit. But for us, the Balkans European, who are still outside the door of the European Union, it is not possible to do the first or the second alone on our own, because such peace is too large to stand only and alone by being supported with the internal economic and social forces of the region. Në rrjedhën e bashkëpunimit rajonal në Ballkan, ne e çmojmë shumë nismën kineze të thellimit të kooperimit ekonomik me vendet e Europës lindore në kuadër të bashkëpunimit me Bashkimin Evropian. Është një nismë unike dhe përbën një mundësi unike, të cilën do të bëjmë të pamundurën ta kthejmë në rezultate konkrete për Shqipërinë, po edhe për rajonin. In the course of the regional cooperation in the Balkans, we highly appreciate the Chinese initiative to deepen the economic cooperation with the Eastern European countries in the framework of collaboration with the European Union. It is a unique initiative, and it also constitutes a unique opportunity, which we will do our best to turn into concrete results, not only for Albania, but also for the region. Po përgatitemi shumë seriozisht, jo vetëm brenda nesh, po edhe me të tjerë në rajon, për një qasje sa më tërheqëse nga ana jon në drejtim të kësaj nisme shumë premtuese për rritjen ekonomike të Shqipërisë dhe të vetë rajonit. We are indeed preparing very seriously, not only amongst us, but also with other parties in the region, to build a much attractive approach by our side towards this initiative, which is quite promising to the economic growth of Albania and of the region itself. Në kuadrin e qeverisjes për rritje, që është një aspekt themelor i strategjisë Europa Juglindore 2020, një prioritet strategjik i yni është çelja e një ere të re për investimet e huaja të drejtë për drejta. In the framework of a government oriented towards growth, which is a fundamental aspect of the strategy of Southeastern Europe for 2020, a strategic priority we have is to start a new era of the foreign direct investments in Albania. Padyshim ky prioritet është i lidhur pasgjithshmërisht në radhën më të parë me masat e menjëhershme për të ndalur rënimin financiar të vendit,
I cili është mbërthyer nga një krizë që duhet ndeshur dhe duhet zbrapsur urgjentisht. There is no doubt that such priority is intrinsically linked, first of all, to the immediate measures that need to be undertaken in order to stop the financial ruining of the country, which has been captured by a crisis that needs to be emergently fought and stopped. Le ta themi hapur këtu në këtë sallë, ku janë propaganduar shumë suksese, se as Shqipëria nuk është ekonomia e dytë më e qëndrueshme në botë pas Gjermanisë, dhe as qeveria e Shqipërisë nuk mund të vazhdojë të thotë qoftë shqiptarëve, qoftë ndërkombëtarëve, të shohin gishtin teksa gishti tregon hënën. Let us speak frankly in this room, where many imaginary successes have been propagated, that Albania is not the second most sustainable economy in the world after Germany, and not even the government of Albania cannot continue to tell Albanians and international partners to look at the finger while it's pointing towards the moon. Shqipëria sot ka një ekonomi në krizë të thellë, dhe shqiptarët sot nuk kanë nevojë për mjaltin e ëmbël të gënjeshtrave, por për ilaçin e hidhur të vërtetave, tamam si në një taf lavë. Albania is captured by a deep economic crisis today, and Albanians do not need to listen to that sweet honey of lies, but they need the bitter medicine of the truths. The same thing as in a tough love. Kush e do Shqipërinë dhe kush do rritje ekonomike, punësim, zhvillim të pagënjeshtërt dhe të qëndrueshëm, sot duhet ta shikojë të vërtetën sy. Those who love Albania, those who indeed want to have economic growth, employment, a true development and sustainable one, needs to see the truth in the eye. Ekonomia është mbërthyer nga një ngërç i madh që ka kapur buxhetin e shtetit, arka praktikisht është bosh. Që ka kapur sipërmarrjen, biznesi praktikisht është i lidhur pas një zinxhiri borxhesh që shteti u ka kompanive, qoftë në formën e punëve të papaguara, qoftë në formën e TVSH-s parimbërsuar, qoftë në formën e detyrave të tjera të papaguara, ku spikasin frikshëm detyrimet e shtetit ndaj sektorit energjetik. Kësaj ngërç që ka kapur dhe bankat, që kanë para, por nuk japin dot më kredi, në kushtet kur kreditë e këqija kanë prekur nivelin e 25%. The economy is at a deep impasse, at an impasse which has captured the budget, the state budget, with it being practically empty. It has captured the entrepreneurship, the business, which is practically chained with a chain of debts, of liabilities, which the government owes, which the state owes to the companies, both in the form of unpaid works or in the form of the non-refunded VAT, or even in the form of other arrears, where the most problematic and indeed frightful one are the liabilities towards the energy sector. This kind of an impasse has also rocked the banks, which have liquidity, but cannot give loans under the conditions where the non-performing loans have reached a level of 25%. Por, as jemi në gjendje të pashpresë dhe as na mungojnë zgjidhjet për ta ndalur rënimin, për ta çliruar ekonominë nga ngërçi dhe për të rimarrë rrugën e rritjes ekonomike. Përkundrazi, çdo krizë është edhe një shans për të dalë më i fortë dhe unë jam i bindur se ne nuk do ta humbasim këtë shans. However, we're not in a hopeless state, and we are not in a state where we lack solutions to put a stop to such destruction and disaster, so that we can free and liberate the economy from such an impasse and make it go towards the path of economic growth. On the contrary, every crisis constitutes also an opportunity in order to get out of it stronger, and I'm fully convinced that we are not going to miss this chance. Jemi në konsulta intensive me guvernatorin e Bankës së Shqipërisë, me një rreth ekspertësh ndërkombëtar të rangut më të lartë botëror, si dhe me ekspertët e Fondit Monetar dhe të Bankës Botërore. We are in the course of intensive talks and consultations with the Governor of Bank of Albania, with a circle of of the most outstanding world experts, and also with the experts of the International Monetary Fund and also World Bank. Do të hapim me njëherë dhe konsultimet me sipërmarrjen vendase dhe të huaj këtu në Shqipëri. Dhe, siç jemi zotuar, do të ngrëm shumë shpejt Këshillin Ekonomik Kombëtar, i cili do të funksionojë rregullisht si një institucion i dialogut për strategjinë ekonomike dhe financiare të vendit
mes qeverisë, sipërmarrjes, bankave, institucioneve financiare ndërkombëtare, si dhe përfaqësie të rrethit të ekspertizës sonë të spikatur ndërkombëtare. We will initiate consultations with the domestic and foreign entrepreneurship in Albania, and as it is our commitment, very soon we are going to establish the National Economic Council, who is going to work on a systematic basis as an institution to foster dialogue that will lead towards an economic strategy and financial strategy of the country. A dialogue between the government, the enterprises, the banks, the financial institutions, international ones, as well as a representation of our outstanding international expertise. Shpejt do të nisë dhe auditi ndërkombëtar i financave të vendit për të marrë pasqyrën objektivet një gjendje që e kemi gjetur më keq se që prisnim, por që gjasat janë të jetë edhe më keq se që lexojmë ne në këtë fazë shumë fillestare të qeverisjes. Very soon we are expecting to start the international auditing of the finances of the country so that we can have an objective picture of a state which we have found worse than we expected, and where the chances are to be even worse than what we are actually reading in this initial stage of government. Në këtë mënyrë do të shkojmë drejt një projekt buxheti të vitit tjetër dhe do të çelim rrugën e rikthimit të ekonomisë në normalitet shumë më herët se sa vonë. It is in this way that we are going to go towards the next year's draft budget, and we are going to pave the way for the economy to be restored to normalcy sooner rather than later. Edhe shërbimi ynë diplomatik, i cili do të kalojë në një reformë racionalizuese në funksion të përmbushjes së prioriteteve strategjike të politikës sonë të jashtme, do të vihet qëndësisht në shërbim të zhvillimit ekonomik të vendit. Even our diplomatic service, which is going to go through rationalizing reform in function of meeting the strategic priorities of our foreign policy, shall be put at an inherent service of the development, of economic development of the country. Puna e lavdërueshme padyshim e bërë në kuadër të projektit TAP nga qeveria paraardhëse do të çohet më tutje nga qeveria e re, duke synuar të sigurojmë dhe kalimin e indekzimi të tij në Kosovë. The commendable work that has been done in the framework of the TAP from the previous government is going to be furthered by the new government with an aim to try to ensure one of its extensions in Kosovo. Ndërsa përmend këtë detaj të rëndësishëm të bashkëpunimit strategjik në fushën e energjisë me Kosovën, e ndihet detyrim reflektimin para Gjermanisë për sjelljen jo dinjitoze të shtetit shqiptar në kuadrin e linjës së interkoneksionit me Kosovën. Projekti i financuar nga Banka Gjermane KFV hyri për arsye të mos arsyes në një hulli të errët dhe të papranueshëm. Gjermania është donatori numër 1 në vendin tonë, me një rol unik në shumë fusha që ndikojnë drejt për drejt, jo thjesht në ekonomi, po në konsolidimin e demokracisë dhe kulturës punës. Prania gjermane në rajon është një faktor kyç në ndërtimin e mirëqenies rajonale. While mentioning this important detail of strategic cooperation in the field of energy with Kosovo, it is I feel as an obligation to reflect towards Germany for the non-dignified behavior of the Albanian state in relation to the interconnection line with Kosovo. It was a project which was funded by the German KfW Bank and which entered a very dark path for reasons that were never known. Germany is the #1 donor in our country and plays a unique role in many fields that have a direct impact not only in its economy, but also in the consolidation of democracy and the working culture. The German presence in the region is a key factor towards building a regional well-being. Dhe qeveria jonë është e vendosur të përgjigjet të gjitha ndjeshmërive të partnerëve tanë, veçanërisht për sa i përket sundimit ligjit dhe transparencës në çdo fushë që lidhet me investimet e UE në Shqipëri. And the new government is highly determined to respond to any sensitivity of our partners, in particular in relation to the rule of law and transparency in every field, and especially in relation to the foreign direct investments. E mirëkuptoj plotësisht zhgënjimin dhe kërkesën insistuese për siguri ekonomike për investimet e huaja nga ana e partnerëve tanë dhe ju siguroj të gjithëve
se ne do të jemi absolutisht vendosur për ta imponuar rendin ligjor në ekonomi. I do fully understand the disappointment and the persisting requests for economic safety and investments, foreign investments from our partners. And I do assure every one of you that we are going to be absolutely determined to impose this legal order in the economy. Mësimet dhe psimet e djeshmes janë gjitha para nesh. Jo vetëm për të mos u përsëritur, por dhe për të rikuperuar sa më me efektivitet kohën e humbur si dhe respektin e cënuar ndaj shtetit shqiptar në syt e partnerëve tanë. What we have learned and suffered in the past lies ahead of us, not only to not be repeated, but also to recover with efficiency the lost time and also the respect. Dhe e shkuar e afërt na mëson se si në çdo hap politikës sonë të jashtme dhe iniciativave brenda vendit, duhet jemi të vetëdijshëm përpos çdo ekuacionit politikës vendase për përgjegjësinë para miqve dhe partnerëve tanë ndërkombëtar. And what we learn from the near past is that in every step of our foreign policy and initiatives within the country, we need to be fully aware that in addition to every equation of the local and domestic policy, we have to take care about the responsibility we have towards our international friends and partners. Pritmat nacionaliste që shqetësuan të gjithë ju vetëm para pak kohe duhet mbeten pjesë e një ëndre të gabuar të shkuarës. Ndërkohë që pjesë e përgjegjësisë sonë është ajo që kornizon edhe politikën e jashtme, që tashmë I ka të hedhura qartësisht hapat e saj në ndërtimin e trekëndshit të partneritetit strategjik në rajon me Italinë, Turqinë dhe Greqinë. And even the nationalistic cries you heard some time ago are there to be forgotten. And part of this responsibility is also that which belongs to our foreign policy that now has clearly taken its step towards establishing the triangle of the strategic partnership with Italy, Turkey, and Greece. In the region. In the region. Të treja këto vende me lidhje të hershme historike, kulturore, politike dhe ekonomike me vendin tonë. These three countries with indeed ancient historical, cultural, and political and economic relations to our country. E për shkak të këtyre lidhjeve, interesit reciprok të përhershëm që ka ekzistuar mes nesh, pozicionit kyç secilit në pellgun mesdhetar dhe ndjeshmëritë e përgjegjshmëritë e përbashkëta euroatlantike, besoj se bashkëpunimi strategjik në këtë trekëndësh politikës sonë të jashtme do të sjellë një dinamikë të re sigurie, zhvillimi dhe kooperimi në Ballkan dhe do të rrezatojë edhe jashtë. It is because of these relations, because of the permanent mutual interest that has existed amongst us, because of the key position of each of us in this Mediterranean basin and the sensitivities and the responsibilities, the common responsibilities and sensitivities within the Euro-Atlantic framework, I believe that the strategic cooperation in this triangle of the foreign policy would bring in a new dynamics of security, development and cooperation in the Balkans and also beyond. Në tërësinë e mundësive të krijuara nga këto politike jashtme dinamike, ne padyshim qëndrojmë së bashku me Kosovën, e cila është për ne partnere kryesore e pandar dhe në të njëjtën kohë një burim frymëzimi, jo vetëm për ne, po për të gjithë rajonin. Dhe jo vetëm për se si ka adresuar me sukses pas eksperiencash fort të dhimbshme, çështje si ajo e sigurisë apo dhe pakicave, por veçanërisht për leadershipin dhe pjekurinë e treguar në marrëveshjen me Serbinë. In the whole range of these opportunities created by a foreign dynamic policy, of course, we stand together with Kosovo, which is a key partner and, in addition to that, a source of inspiration to us and the entire region, not only because it has managed to successfully address issues after painful experiences, including that of safety or of the minorities, but in particular for the maturity it has shown in the agreement with Serbia. Por,
Të ardhmen ne e shohim veç të përbashkët në Bashkimin Evropian. Krah për krah me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian, të dy aleat strategjik, partner kryesor të përhershëm dhe të pazëvendësueshëm të Shqipërisë. Aleat që dhe nëpërmjet ambasadorëve i kanë dhënë Shqipërisë miq të vyer vazhdimisht, si ambasadori Sekuj dhe ambasadori Arvizu, të dy shembuj mbretëslënës të mënyrës se si e kanë zhvilluar bashkëpunimin me vendin tonë dhe me ne shqiptarët, përmes atij tough love që jo vetëm për ne, por dhe për vetë ata, jam I bindur do të mbeten kujtesë si një eksperiencë unikale. However, we cannot see but a common future in the European Union side by side with the United States of America and with the European Union. These two strategic allies, key, permanent and irreplaceable partners for Albania. These are allies who, even through their ambassadors, have given Albania precious friends, such as the Ambassador Sekwi and Ambassador Arvizu. Both of them impressive examples of the way how they have developed cooperation with our country and with us, Albanians, through the tough love that not only to us, but I am sure to them as well, will remain a unique experience in their memory. Në ditët e fundit të mandatit të ambasadorit Arvizu në vendin tonë, gjej mundësinë ta përshëndes posaçërisht, me respekt dhe me shumë mirënjohje, si qytetar dhe tani më dhe si kryeministër I vendit. In the last days of office of the Ambassador Arvizu in our country, I would like to seize the opportunity to extend my deep respect and gratitude, both as a citizen and now as a Prime Minister of my country. Dua ta falenderoj për gjithçka bëri, me ndershmëri intelektuale, përveç se me përkushtim miqësor e profesional për Shqipërinë dhe shqiptarët që nga dita e parë e mandatit të tij. I would like to thank him for everything he did with intellectual honesty and with a friendly and professional commitment for Albanians and for Albania since the first day he took his office. Por dua ta falenderoj edhe jo vetëm për shumë ditët e mira që kemi kaluar bashkë, po dhe për orët e vështira mes nesh, kur nuk mi ka fshehur mendimet e tij të ndryshme nga të miat. Jam I bindur se në orët atilla miqësitë e vërteta marrin formën e tyre të qëndrueshme për gjithë jetën. I would like to thank him, though, also not only for the very good days we've had together, but also for those difficult hours between us where he did not hide his opinions, which were different from mine. I am quite convinced that it is in these times that true friendships take their most sustainable form for all the life. Kam pas lexuar dikur në kujtimet e një diplomati të fillim viteve 90, gëzimin e tij kur shpëtoi për pak vetveten prej sërëni në një nga ato netët e dimrit pa drita, në gropën e lënë pas nga shtatorja e rrëzuar e Stalinit këtu në kryeqytet. I do recall what I've read in the memories of a diplomat of the early 90s and of reading how happy he was that he quite spared himself from falling in one of those holes that were left by the Stalin monument in a winter night where there were no lights here in the capital city. Ai mendonte dhe shkruante se përveç thumbave të kolegëve, ajo rënje në gropën e Stalinit do t'i kishte kushtuar në gazetat vendese dhe një shkrim me titullin Diplomati huaj në kërkim të skaluarës të vendit shqiponjave. What he thought was that in addition to being satirized by his colleagues, by falling in that hole of Stalin, he would also be subject to a newspaper headlines that would say, the foreign diplomat seeking the past. In the country of Ingels. In a country of eagles. Me siguri gjithkush që ka kaluar këtyre anëve ka anekdotën e vet për t'u mbajtur mend. Jam I bindur që edhe ju keni anekdotën tuaj për të mbajtur mend. Edhe pse shtatorja e Stalinit ka kohë që duket sikur s'ka qenë kurrë buz bulevardit të Shmorët e Kombit. I'm quite sure that everyone who has passed by has the proper anecdote that can remember, and you might have your own anecdote. Although the Stalin monument, it is since long not there and seems like it has never been by the side of the avenue Martyrs of the Nation. Por me siguri, gjithkush nga ju është edhe dëshmitari
më i besueshëm se Shqipëria është një vend që vlen jo vetëm të vizitohet, po edhe të jetohet. However, I am quite sure that every one of you is the most credible witness that Albania is a country which is worth it not only to be visited, but it is worth it to be trusted. Dhe që Shqipëria ka plot për treguar në tërë këto vite për kontribute që sot, më shumë se për historitë e djeshmes, na flasin për ato që Thomas Jeffersoni thotë se janë shumë më të pëlqyeshme, ëndrat e të ardhmes. And Albania has a lot to tell throughout these years in relation to the contributions which today, more than for the past stories, speak of what Thomas Jefferson used to say that are much more preferable, the dreams of a future. Dhe pra, faleminderit për gjithçka ju dhe vendet tuaja bëni për ëndrat e së ardhmes këtij vendi. Si pjesë e një bote ku tani më, një herë për gjithmonë, mirëqenia e secilit është ndërvarur me mirëqenien e tjetrit dhe paqja e secilit është ndërlidhur me paqen e tjetrit, pavarësisht madhësisë së njëri tjetrit. Therefore, I would like to thank you for everything you and your countries do for the dreams of the future of this country as part of a world where, once and for all, the well-being of each is intertwined with the well-being of the other, and the peace of everyone is interlinked with the peace of the other, regardless of the size. Thank you very much.